أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. درسنا كالوم كما فول فر فورمان apo mënyrën e namazit frikës, e cilë është më e veçantë që kemi thënë është kur frika arrin kulminacionin e saj. Edhe kemi sharu. Pastaj, nëse muslimant, do më nushtria muslimane, e shohen një grumbull të madhë, në zi, po më pavarësisht, a është ai plon, apo është ra, apo diqë mjegull, apo diqëka e madhë, edhe mendojnë që janë që është armiku. Edhe palin namazin e frikës. Po më parës është ai palin ato në gjasht format, mënyrë që i kemi segmarët, apo këtë formën e veçan. Pastaj më vonë, e kuptojnë që ai nuk ka qenë armik. Atëre kanë obligim që me përsërit atë namaz prapë. Do më nëllë pëse kan pas frikë. Edhe jenë falë me namazin e frikës, mirë po, pasi që kanë marrë vesh që ai nuk ka qenë armiko, atëre kanë obligim e përsërit namazit. Njërit sigur se, nëse një musliman e kalon një prej kushteve të namazit pa plotësu, edhe pas namazit e ka kuptu që është prej kushteve të namazit, atëre e ka obligim e përsërit atë namaz. Apo nëse e shohin vërtet armikun, mirë po mes armikut edhe tyne ka, është dhe një hendek i madhë, o që e ndalon armikun misulmu. Nëse falim me namaz të frikës, edhe pas namazit e shohin që ka egzistuar e hendeku dhe armiku s'ka pas mundësi mi sulmu këta, prapë do më dhane kanë obligim që me përsërit këtë namaz. E njëjtë është nëse ju ka ardhë një lajmëtar, edhe ju ka thonë që armiku po vjen mi sulmu. Edhe kjo lajmëtar është i besushëm. Mirë po, pasi që ka përfundu namazin, e kanë kuptu që armiku do më dhane ka qenë shumë larë. Apo nuk ka kjo lajmëtari s'ka qenë i sakt lajmërimin e tina. Atër prap, ata duhet me përsërit namazin. Edhe djetarët e marin se argument thujnë nësa i cili me ramtes edhe do më thonë ka meste. Edhe nuk i lanë kamt, mirë po jep mes. Mirë po mas i shtë fojnë namazin i kujtohet që e ka pas obligim leo komë, se nuk ka pas mes. Të mon ka halu koha mesit, të ona e ka obligim me përsërit atë namaz. Pastaj nëse ka pillu mu falë namaz i frikës, parësisht është tu falë me gjemat, apo është duke falë vetëm një person, namazin e frikës. Edhe, normal, e kemi sekë marë që gjatë namazit frikës, onë lihen, nuk veprojnë disa prej kushtëve të namazit. Mirë po nëse gjatë namazit, kalon kjo frikë, edhe njeri është i sigur, personi që falit, ose gjemati që falin janë të sigurt, që armiku nuk kam i sulmu, atër ata, në atë moment që sigurohen, do të me vazhdu namazin, jo më namaz të frikës, mirë po me vazhdu namazin të aman, duke i plusu gjitha kushtet e tina. Edhe nuk e kanë obligim që me fillu namazin prej fillimit. Mirë po, qka e vazhdojnë namazin, aty ku kam bet, mirë po e vazhdojnë namazin, ta mund si shdojt duke i plesu që ka kushtet edhe shtyllat e tim. E njëjta është, nëse kam fillu namazin, në mund që shfalën muslimant jashtë frizës, duke i plesu kushtet e tina, edhe shtyllat e tina, mirë po në atë moment, vjen frika. Atër nuk e kanë obligim që me ndërpej namazin e me fillu prej fillimit, po qka e vazhdojnë namazin, deri në fund si namaz, edhe falin deri në fund si namaz të frikës. Pra nësë është përbi kopshën e tina, do më honë, është duke falë namaz të frikës, edhe është duke qëndru bi mjetën e tina, mjetën transportus, në mën parë si është është kopsh, që është ka qenë mërët, apo bi mjetën transportusën moderne. Edhe do më në gjatë është duke falë namazin e frikës, në gjatë namazit do më kalon frika.
atare e ka obligim me zbrit edhe me vazhdu namazin tok. Ma nuk i lejohet qaj me fal namazin mjetin transportus. Mirë, po shka ka obligim me zbrit edhe me vazhdu namazin në tok. Edhe mu këthy ka kibla. Nëse nuk ka qeni kësim ka kibla, e ka obligim mu këthy ka kibla. E njëjtë është, do më thonë nëse ka qenë duke u falë, namaz plot, do më në tuk i plëcu gjitha kushtet. Edhe qka ka ardhë frika, do më në, ose armik, ose diçka tjetër, që ka friksu, edhe kë i duhet me hypë mjetën e tina, atërën nuk ka obligim që me ndërpirë namazin, mirë po e vazhdo namazin, edhe hypë mjetën transportus, edhe vazhdo namazin si namaz frikës dërin fund. Pasaj djetarë thonë që nëse në gjatë zbritjes ti, primjet të transmitus, nuk thejet ka kibla, apo i lem pa plëcu disa prej kushtave të namazit, pasi që ka kalu frika, atër ajë namaz të mund një zhvlerësot edhe dhëtë me përsërit. Pasaj me heret kemi cekë që nëse muslimant janë në vendin e tyne, edhe vjen armi po të mund një sulman në vendin e tyne, edhe është dita e gjumos. Dhe më në kanë të lejume me falë gjumon. E kanë të lejume me falë gjumon. Me grupin e parë, që kemi thonë namazin e frikës, imamin donë gjemotin dy grupe, grupin e parë imam hytben, ja u falë një rekat, pasaj ata qëndrojnë disa për tyre, shkojnë pjesa tjetër, vjen grupi dytë, e vazhdojnë rekatin e dytë, edhe kështu falët namazin i gjumos. Do mënë si përse namaz i farz, që falet dy reqate, kur është po afrikës, namaz i frikës. Mirë po, nuk lejohet që edhe me gjematin e dytë, me majt hytbe. Por arsye se, gjumaja nuk falet dyherë, brenda një vendi, së pas mendimin masak djetare. Do mënë e mënë vetëm një hytbe, edhe pasaj namazin e ndonë si pas dy grupeve. Që shë ndonë, do më në gjëmatin dy grupe. E njëjta është nëse dojnë me falë namaz istiska, o namaz i kërkimit qiut, ju lejot. Kjo nëse janë vendos është fjala, jo nëse janë musafir, ustar. Apo nëse dojnë me majtë namaz me falë namazin e kusufit, apo e klipsi djelit, apo tanës, njënë prej dyve. Ju lejot, edhe hytben e man pas namazit. E nëse pas namazit, do më thonë, është angazhu imami me luft, atër e nuk e mojnë hytben, namazit i pranohet, dhe s'ka nevoj me përsërit. Aljusram. E nëse frika e ka arrit kulminacionin, atër namazit i gjumos nuk falet, mirë po qka falet drejka. Aljusram. Gjithashtu, namazit i istiskas, i kërkimi qiot, apo i eklipsit, nuk falet, do më thonë, shtyhen për një kohë caktuar. Mirë, po më së miri është imami që në këtë gjendje, kur është vendas, me caktu dikon, që me falë namazin e gjumos, apo namazin e istiskas, apo namazin e kusufit. Edhe vetë, do më thonë me ushtrinë e tina, me i rujtë muslimon prej armikut, edhe me falë namazin e drekës. E nëse janë uthtarë, atëherë nuk e kanë obligim edhe nuk bën që me falë gjumon. Mirë po e falin vetëm namazin e drekës si namaz të frikës. Gjithashtu e njëjtë është nëse duhen me falë namazin e bajramit. Nëse janë vendos, mundën me falë namazin e bajramit. Nëse janë uftar, më mirë është që mos më falë. Gjithashtu është edhe namazi i istiskas. Të mund kërkimi të shijut, më mirë është mos më falë, për arsye se namazë e istiskas, pa unë mundet më shtypë për një kohë caktume. Kërse bajramin, më mirë është me falë, mirë po nëse frika arrinë kulminacion e saj, atër më mirë është mos më falë. Gjithashtu është edhe namazi i eklipsit, do më thonë më mirë është më falë, për arsye se me kalimin e eklipsit, pa unë kur të shfaqet dielli, më kalon edhe koha tina. Mirë po nëse frika ka arritë kulminacion e saj, atër nuk e falin, mirë po e lojnë pa falë. Gjithashtu personi i cili friksohet, do më friksohet që dikush
i ka dojnë prit edhe është rrezik me mbyt apo friksohet pikur thot dikujna atëri këti i lejohet që me fal namazin e frikës. Nëse muslimant thonë gjatë luftës me armikun është janë shpërnda armiku apo edhe muslimant do më një shpërnda në grupe se cili lufton me tjetërin edhe muslimant më në qëtë dhe jo e kanë të leju me më tërhek për frontit vetëm në dy raste. E para është nëse është tërhekje strategjike. Do më nëse është tërhekje strategjike lejohet që më tërhek për frontit që tani do më honë me sulmu armikun edhe me dëmtu ma shumë nga një anë tjetër. Apo nëse kërkohet ndihma për një grupi tjetër muslimanve që janë duke luftu me armikun një grup tjetër ti lejohet që më tërhek për ati frontit edhe me shku me ndihmu atyne. A nëse në këto dy raste armiku e njek muslimanin, atër ati i lejohet që me falë namazin e frikës. Dhe namazin e frikës, kur frikë e arrit kulminacionin saj. Edhe falet për nëbi mjetin e tina. Parësisht është kafsha është, apo është kjarë, apo diçka tjetër. Edhe nëse është, do më thonë, i drejtum ka kibla me mjetin e tina, mirë po qka nevoja e lypë. Apo strategjia e lypë qaj me këthy mjetën e tina ka një anë tjetër do më mja këthy shpinën kibles prap lejot do më se kjo është namaz i frikës kur frika rritë në meson e saj edhe do më honë nuk lejot që namazin me shty dherën sa të kalon koha e tina mirë po e falë në gjendje që është e nëse muslimani i largohet për i frontit jo për këtu dy arsye që i se gomarët mirë po qka largohet se ka frikë për i vdekjes atër këti nuk i lejohet me falë namazin e frikës. Që shkemi cekë edhe më herët, që letësimet në islam janë vetëm për ata, cilët në atë veprën e tyne që e krynë, do mënë janë të bindu ndaj Allahot, edhe e krynë urdhën ashtu që i ka urnu Allah. E nëse janë gjënahqarë, që është do mënë rasti me që po flasëm, kur muslimane e lënë frontin, ikë prej frontin, atër nuk këti nuk për këtë person nuk ka letësim në islam. Kjo e falë namazin, të aman ashtu si qdo. Edhe, gjdo ko, do më që muslimani, është duke ikë prej armikut. Në gjdo rast, edhe në gjdo vend, i lejohet me falë namazin e frikës. Pavarësisht, a është armiku lark, apo afër. Përveç nëse armiku është aq lark, sa që kjo do më honë është i bindun që nuk mundet me arrit armiku me sulmua po me vra ata nuk i lejot ma me falë namazin e frikës falet namaz plot duke i plotsu kushtet edhe shtyllat e ti e njëjtë është që e cekën djetartë nëse një person është në mjetin e tina transportus duke shmu në Arafat edhe nëse do më zbret me falë namazin në tok Arafat i kalon. Edhe kur të kalon Arafati, nuk pranohet as haxhi. Atër këti personi lejohet që më falë për në pimjetin e tina transportus. Pastaj vjen meselja tjetër. Nëse muslimant janë duke ndjek armikun. Po nëse armikun është duke ndjek muslimant, është shumë e qartë që lejohet më falë namazin frikës. Mirë po nëse muslimant janë duke ndjek armikun, a i lejohet atyne, në më honë me falë namazin e frikës. Djetarë thonjë, o në mëndimi maj sakt është që nuk lejohet përveç një rast saktum. Ajo është që kë nëse nuk e fa namazin e frikës, largohet prej grupit, prej ushtrisë muslimane, atër është rrezik që armiku më këthy edhe me domonose me zonë, në rëmptose me vra. Apo nëse kë domonose nuk e fa namazin e frikës, është rrezik që armiku më mbledh prap edhe mi sulmu muslimat. Nëse janë njëra për këtyre dy rasteve, apo kjo mundet më konsideru si raste vetëm, atër i lejohet me falë namazin e frikës edhe nëse është duke ndjek armikun. E nëse është për rasteve tjera, atër nuk lejohet, po duhet me zbritë edhe falë namazin në tokë, jo për nëbi mjetën e tina transmitus, apo jo duke ecë. Pastaj kemi se gëva më herët që armik i muslimanit më konsideru vetëm armiku njërzorë, të mund qafirat, mësë besimtartë. Mirë po armik i tina mundet me qenë edhe ka e kërsirat, apo zjarë, apo ndonjë vërshim, apo ndonjë stuji e madhe.
tane se është një prej tyre do më thonë thik natyrore nëse mundëm më shumë atër lejot që nëse është duke ikë prej saj me falë namazën e frikës jërko në atë moment që është i sigurt për shambull është duke falë namazën edhe duke ikë prej zjarët të madhë edhe ose për një vërshimet të madhë edhe në atë moment do më thonë duke falë namazën e frikës ka arrit me hybë në një vend të lartë edhe mos me arrit vërshime apo uje atër aj në atë moment do të më kësika kibla edhe me plesu namazën të një fund si namaz lodë dhe më thonë jo si namaz frikës e një të është nëse duke ikë prej armikut edhe hynë në një kështjel ose në një shpi në cilën është sigur që armiku nuk ka mësimo me arrit onë me robru apo me vro atër i lejot atër e ka obligim që më kësika kibla dhe me plesu namazën si namaz plot. Pastaj nëse muslimant janë duke u falë namaz të frikës edhe në atë moment duke u falë namazin e frikës i sulmon armiku atër nëse kanë mundësi që me përfundu namazin dënin fund pa ec edhe pa hyp mjetet e tyne transportuese do të me vepru kështo a nëse nuk kanë mundësi atër i lejohet që do më për nevoj për do më zëshmëri i lejohet që me ec për para gjithashtu i lejohet që edhe me hybë mjetën e ty në transportus edhe qka më mbrojt për qa për armikut ajo salam e nëse janë duke fa namazin e frikës për mbi mjetët e ty në transportuse edhe qka kërkohet nevoja që këta me zbrit për i tyre dhe me luftu armikun do ma nuk ka mundësi me luftu përveç nëse zbresin atër ma mirë është me zbrit e më falë tokë se sa më falë për mbi mjetet e ty në transportuse për arsye se namazin tokë është me i vlerëshëm se saj i cili është do ma qëllimin tokë është duke ecë është me i vlerëshëm se saj për mbi dera e nëse bëhet pyetja në kohën e sotit do ma në kohën bashkohore kanë ndryshu mënyra e luftës. Atër cila për këtyre mënyrave namazit frikës falet o cila për këtyre formave do të me falë muslimant nëse kanë frikë për amikët dhe mënë djetarë thojnë që falet si mënyra që i përshtatët mësë shumëti o mënyra që i përshtatët mësë shumëti falet si namaz frikës për arsye se do mënë gjithë e dim që lufta ata është ka ndryshuar forma e luftës është do më thonë është shumë ma është për më nuk është si që ka qenë me arët atër falet si pas mënyre se cila i përshtatën më smiri o shtërisë muslimane pas të ndjerë se të kalume kemi cekë që imami kur të falet me gjemat e nëndonë dy grupe një grupë falet një rekat me imamin, grupi tjetër rrinë për balë armikut. A nëse armiku është grupet shumë të. Atër a lejohet që imamit me nda gjematin së disa grupe, apo si veprën. Djetarë thonë që prapë kënë gjematin me nda në dy grupe, një grupë falet rekatin e pare falë me imamin, kurse grupin e dytë me nda në grupe tjera, ma të vogla, edhe ato të mund qëndrojnë për balë aty në grupeve të armikut. Edhe numre aty në grupeve do të me qenë i mjaftushëm dhe mësa i mjaftan muslimanëve që mësë me imbrojt prej sulme të armikut. Pastaj, kur të kryin rekatin e parë, vinë grupet, grupi i dytë, lidhët pas imami, edhe grupi i parë, fasë që ka përfundu namazën e tina, prapë shpëndohen grupet vogla edhe qëndrojnë për balë armikut. Pastaj nëse namazi i frikës është prej namazëve në cilat nuk lexohet Kurani me za, do më në gjithashtu do të edhe grupet gjemati, kur të plesoj namazën e tyne me plesu si namaz pa za, jo me plesu si namaz me za. Pastaj nëse imamit me grupin e parë, gjatë lezimit e ka lezusu njërë prej ajeteve të sejtës, edhe bën sejtë, atër grupi i parë do të me bo sejtë me imamin. Kose grupi i dytë, kur vinë me plesu me falë rekatin e dytë me imamin, nuk e kanë obligim me bo këtë sejtë.
Pasaj është një mesele, para se të me fol, do më një shkon mire dhe me tregu edhe njerë mënyrën e namazit frikës. Ajo është që imami e ndonë gjëmatin në dy grupe. Me grupin e parë, e falë rekatin e parë. Grupi i dytë që ndonë për balë armikët. Pasaj, kër të përfundon, sejshden, do më në lezën fatihan edhe një sura, bjen ruku me grupin e parë, edhe i bën dy sejshde, atër, ma sejshdes dytë, grupi, kë grup e ka në obligim që më ngrit recitatin e dytë, edhe me vazhdu vetmas, deri në fund namazit, do me vazhdu edhe një rekat. Kurse imami qëndron në kom duke prit grupin e dytë, edhe lexon fatihën edhe një sure. Kur vjen grupi i dytë, do të thonë kur të përfundojnë grupi i parë, dhajnë selam, përfundojnë rekatin që kanë bërë pa fal, e plotësojnë namazin, shkojnë qëndrojnë përballë armikut, vjen grupi i dytë, lidhen pas imamit, edhe imami e fal një rekat me ta, pastaj imami qëndron ulun, e thotë të shahudin, salavatit, duat krejt, edhe grupi i dytë, pastaj kemi thonë që i ka dy mundësi, ose pas sejshdës, me njëherë me ngrit, edhe me plesu një rekat, pas sejshdës imamit, apo me prit imamin dhe njësa të përfundon të njëjatën, salavatit e krejt, pastaj me para ngrit me vazhdu një rekat, pastaj mu ullë me thonë të njëjatën, të shëhudin salavatit, edhe imamit gjatë gjithë kohës, alesan, kur ata e kanë fal një rekat, bën dua, ose bën dhe një dhikër tjetër. Atër dojnë selam dytë zbashku. Alesan, këtë thash për arsye se nëse imami kër e ka kry rekatin e parë me grupin e parë ka qëndru ullën gjatë deri sa e ka përfundu alesan, grupi e parë deri sa ka plëcu rekatin e dytë që ka mbet pa plëcu kanë shku të armiku. Pasaj janë kry grupi i dytë, edhe janë lidhë pas imamit, nësaj ka qëndru në kohët gjatë ullën, këtë kohët gjatë ullën, nëse ka qëndru, ka harru që do të më ngrinë kam, atër do më namazë i tina pranohet, edhe mjaftan që me bani se visejnë në fund. Nëse ka qëndru ullën për shangë dhe një smundja po diçka tjetër, atër prap namazë i tina pranohet, edhe vazhdoj namazën dhe një fund. A nëse ka qëndru ullën pak, prap namazit tyne pranohet. Mirë po nëse ka qëndru ullën shumë, gjatë, pa asë një piktyrë në arsyve që i ceko me arët, atër namazit imamit nuk pranohet, edhe namazit i gjemot i grupi dytë nuk pranohet me imamin, nëse ata nuk e kanë ditë që imamit ka qëndru ullën gjatë. Mirë po nëse ata e kanë ditë, nëse nuk e kanë ditë, namazit tyne pranohet, që që kemi sejkë nëse gjemot i falen pas imamit, duke mu se ditë që imamit është pa abdes. A nëse imami, kër ngritet, kër vjen, domon ka qëndru ullën gjatë, edhe kër vjen grupi i dytë, ngritet kam, e mërë të këbimi fillestar, do më thonë e fillon i namaz tri krejt, atër pranohet namaz edhe imamit, edhe i dy grupeve. Nëse namaz i frikës është namaz, jo namaz dy rekate, domon që është namaz i i ustarit, që do të namazin 4 rekate dhe shkurtu 2, apo është namaz vendas, mi po i ka 2 rekate, që është sabahi, në të mahu nëse është 4 rekate, atër imami e falë 2 rekatet me grupin e parë, rrinë të shëhud, edhe grupi parë prapë këto janë, do në kanë 2 mundësi, ose me prit imamin dhe sa të krynë të shëhudin, pasaj më ngritë dhe me vazhdu 2 rekate tjera, ose, do më honë merë masesh dhe stimamit, masesh dhe thonjë të shuhudin ata, më ngritë dhe mi vazhdu edhe dy sesh dhe tjera, edhe dy rekate tjera. Pasaj grupi i dytë, gjithashtu imami këtë ulljen, që është mes 4 rekateve, nuk është mirë mes gjatë, deri sa të vinë grupi i dytë. Mirë po qka, me njerë në atë moment që të përfundën të shuhudin, do të më ngritë për rekatin e tretë, edhe me fillu me ledzu, edhe me prit grupin e dy dhere sa të vinë, edhe me vazhdu me ta dy rëshate, pastaj ata me vazhdu dy rëshatet që ju kanë betë. E njëta është, në mënë meselja që është e që e se kom
edhe kur namazi frikës është 2 rekate. Pastaj, imami në rekatin e dytë, kur të pret grupin e dytë, lezën, do të lezën gjatë, lezën Fatihën edhe një surë gjatë. Apo mundet të mbashku me surëve, të mbashku me surëve, me lezu sa ma gjatë, dere sa të vinë grupi dytë mi u bashkëngjit imamit, për me falë namazin me imam. Kur vinë grupi dytë, imami është mirë që me zgjatë lezimin e Kur'anit, sa është koha me lezu Fatihën. Edhe më mirë është edhe me shtu edhe pak. Në mësa është koha me lezu Fatihën edhe një surë. E nëse namazin është paza, atër imami dhe më thonë e hamëndësën. Sa mundet me kanë koha për me lezu gjemati Fatihën, për arsye se gjemati, kër është namazin paza, kanë obligu me lezu Fatihën, pas imamit. Sa ka, dhe më sa mundet gjemati me lezu Fatihën, edhe një surë pasajna, pasaj bjen në ruku. Mirë po, prapë se prapë, nëse imami, kër vjen gjemati dytë, grupi dytë, meherë bjen ruku, edhe ata bjen ruku meherë pas tina, prapë namazi i ty në pranohet, për arsye se ata e kanë zonë rukun me imamin. Edhe imami, kurse me grupin e parë, kur të falë rekatin e parë, imami është mirë që mos me zgjatë shumë leximin. Donë mas Fatihës me lezu një prej surëve të shkurta, për arsye se është koha Afrikës edhe është koha dëmon e luftës. E nëse imami e ndonë gjematin dy grupe, edhe me grup, namazi është 4 rekate, edhe me grupin e parë e falë 1 rekat, ose me grupin e dytë i falë 3 rekate, apo e kundërta. Me grupin e parë i falë 3 rekate, me grupin e parë 1 rekat, në më kjo lejohet. Lejohet, mirë po qëka dohet që kë në fund namazit me bo se i sejde. Për arsye se e kalon, atë kohën, vendin ku dohet me prit gjematin e dytë, e ka nuk e ka vendos, aty po ka vendos pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po, ose ka do më me ka ofru, ose ka vënu pak. Edhe djetarë thonjë që namaz dhe frikës është rast i vetëm, kër imamit i lejot që rekatin e dytë me zgjatë më shumë se sa rekatin e parë. Po më na i tham që imamit duke prit grupin e dytë e zgjatë leximin shumë. Po më lexon i Fatiha dhe një sure gjatë, apo lexon sure shkurta, mi po i bashkan, deri sa vjen grupi i dytë. Edhe kjo është i vetë miras, kër imamit i lejohet që rekatin e dytë me zgjatë më shumë se sa rekatin e parë. Pastaj, ndërsën e kalum, kemi të sejtë se nëse imami ka bo një gabim, për cilin duhet me bo se i sejtë, edhe gjemati nuk munën me ditë që ka bo këtë gabim, atër imami duhet mja bo me shajnë atyne. Mja bo me shajnë që kam bo gabim për se i sejtë, kështu që ju, kur të vazhdoni një rekat vetëm, kur të plesoni namazin një rekat vetëm, bëni se i sejtë në fund namazin. E nëse imami ka harruë, ose është habit, nuk ja ka bo me shajnë gjematit që me bo se i sejtë, edhe gjemati, doan grupi i parë, kanë përfundu namazin, edhe gjatë shkores tyne për me zavendësu grupin, i cili ka qenë duke i rujtë ushtrinë e armikut, e kanë kuptu që imami e ka bo një gabim. Doan djetarë thonë që nëse kjo kohë nuk është shumë e gjatë, atër bin i bojnë edhe dy sejtë, do manë bojnë se i sejtë. E nëse ata veç kanë shku edhe ka qëndru për bolë armikut, pasaj ka orë grupi i dytë, është lidhë pas imamit, atër e ka kuptu që imami ka bo një gabim, për cilin do të me bo se i sejtë, atër kjo është kohë shumë e gjatë, edhe që kanë nuk e bojnë ma se i sejtë. Pasaj, lënja se i sejtës, në parësisht është namaz i frikës, apo është namaz jo i frikës, të më namaz i plot. Nëse një musliman e ka bo një gabim për cilin duhet me bo se i sejtë, namazin e tina, edhe nuk ka bo se i sejtë, në fund namazit, të mëna i namaz i pranohet. Nuk e ka obligim që me përsërit atë namaz. Mirë po qa, namaz i tina është i mantë. Namaz i tina është i mantë. Pastaj tham që nëse muslimant imami e ka falë me grupin e parë një rekat, domthonë rekatin e parë. Edhe
në atë moment i ka sulmu armiku, do më edhe grupin që ka qenë për balë armikut, edhe këta që kanë qenë duke falë namaz. Edhe këta jënë detyru që qka me këthy gjokësën e ty në nanën tjetër, jo, ka kibla, apo janë detyru me fillu edhe me hypë mjetët e ty në, parë së shta janë kafsh, apo mjetët e tjera, makineri tjetër, apo do mund kanë janë detyru me godit armikun, me armët e ty në, ata nëse gjitha këto qëto vepra, qëto lvize i kanë bo me njetë, që përdojnë prej namazit, edhe përsoluajnë armikun, do më pëmbrojnë për armikut, edhe për luftojnë, atër e kjo namaz do të më përsrit. Mirë po shka këta, e kanë të lejume, që në këtë rast me falë namazin e frigës, kur aja rrinë kulminacionin e soj. Do më shka ata, e vazhdojnë namazin, mirë po falën ashtu që shkanë mundësi. Nëse kanë mundësi, me drejtu ka kibla mirë, alhamdulillah. Nëse kanë mundësi, me bojnë shajnë me kokë, kur vjen koha sejgjët, e rukusë dhe sejgjët, bojnë shajnë me kokë. Nëse nuk kanë mundësi, me këthy ka kibla, falen drejtim tjetër të kiblës. Nëse kanë mundësi, nuk kanë mundësi me bojnë shajnë me kokë, atër kur vjen koha rukusë, vetëm e bojnë njëtë që bojnë ruku, edhe i thonë dhikrën e rukusë, pasaj kur vjen koha sejgjës, e bojnë njëtë që bojnë sejgjë, bojnë shajnë, do më thonë, e thonë dhikrën e sejgjës, e kështu vazhdojnë namazin deri në fund. Mirë po nëse këtu lëvizje i bojnë me njetë që po dalin prej namazit edhe përsulmojnë armikun, atër aj kënë namaz duhet më përsërit edhe nuk pranohet. E nëse imami, do më thonë, i bojnë këtu lëvizje me njetë që po del prej namazit, atër namazit i imamit edhe grupit por nuk pranohet. Mirë po qa grupi por e kanë obligim që në atë moment që imami, do më thonë, i fillon këtu lëvizje, edhe e din që i imami ka dalë prej namazit, parësisht e kuptojnë që ai ka fol, ka fol me fjallë që nuk lejo mu fol namaz, atër ata kanë obligim që në atë moment me ndru njetin edhe me vazhdu namazin vetë. Mirë po nëse e vazhdojnë namazin me imamin, atër namazit tyne nuk pranohet. Gjithashtu dhe grupi dytë, nëse nuk e kanë di që i imami ka dalë prej namazit, edhe janë falë me reqatën e dytë pas imamit, atër namazit tyne nuk pranohet, mirë po qka duhet më përsërit kë namaz. Edhe grupi parë e kanë të lejume që nëse shojnë që imamit tyne, në kur ka sulmu armiku, ka dalë prej namazit, e kanë të lejume që me qitë dikon si zavens tyne. Edhe qka më falë namazin si zavens të imamit. Edhe qka e kanë të lejume, dëmonë e vazhdojnë namazin dherin në fond me kësë zavensin e imamit. Edhe çështja domon meselet që kanë bën me zëvendësimin e imamit, edhe si duhet mu fal pastaj xhamati kur është namazi i fikës, edhe qesin domon imami e prish namazin e tij, edhe qesin se zëvendësina dikon prej xhamatit, po këto mesele kena me fal inshallah derisa ne arshëm. Pastaj është edhe një mesele e fundit, nëse dikush prej xhamatit e sheh që armiku ka ardhur, edhe po do mi sulmu. Edhe qka do në mjë tërhek vrejtjen në gjematit që me pas kujdes prej armikot, edhe fol, do mon fol fjall, ose runo prej armikot, ose fjall tjera, nëse këto fjall i fol me qëllim, do mon duke dit që është namaz, atër namaz i tina, është lërsot, dhe duke mu përsi taj namaz. Nëse këto fjall i fol pa qëllim, do mon ka frikat shumë, so që ka arru që është namaz dhe i fol pa qëllim, atër nuk ka nevoj, që me përsërit namazin, mirë po qka e vazhdan dherë në fund. Mirë po është një meselë tjetër e që i lejohet muslimani, do më me vepru, nëse e shetë që amiku ka ardhë, edhe është rrezik imami, apo xhamati prej tina, që mi sulmu amiku, atëra i ka mundësi që me marë të këbir, do me ngritë zonin me të këbir. Edhe të këbiri, edhe nëse flitet jashtë vendit, do më gjatë qëndrimin kam, duke lizu Koranin, nëse ti thua Allah Akbar, nuk të prishet namazi. Kështu që ai ka mundësi, që ose me thonë Allah Akbar, me zotë lartë, me lajmëru imamin edhe gjematin, se armiku është afru, ose, do me thonë Subhanallah, ose një fjallë tjetër, e cile lejohet me thonë namaz, mirë po qka nëse e thunë në vendin, ku nuk, në vend tjetër, ku se ka vendin, nuk të prish namazin.
Në mëna ti lejohet që me thonë me za një fjallë e cila është lejuar me thonë në brenda namaz. Këto ishën do mëna mesele që kemi pregatit për sot, dhe inshallah në të resën ashëm kena me vazhdu me meselet kër imami është udhëtar, në gjemotin e tina ka udhëtar edhe vendas, apo kondërta kër imami është vendas, në gjemotin e tina ka vendas e udhëtar, si duhet më falë namaz e frikës, edhe me meselet tjera. Allahu alem, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Mërë mështë.